Okazion, shitet një shtëpi dy katëshe. Ajo ndodhet në lagje numër 1, në hyrjet e Pogradecit kur vjen nga Korça. Banesa, së bashku me trualin, ka një sipërfaqe prej 500 metër katror. Shtëpia është e rrethuar, me kushte komode dhe me certifikat pronësie. Shitja bëhet për arsye migrimi. Për më shumë informacion, kontakto në numrin e celularit 069 87 222 77.